Vetë votojna për Albin Kurtin, jo që na detyron ai. Po na e kena në zemër, inshallah, e çon Kosovën përpara, inshallah me të natë mirat ju shuhum, se na jena qatje kena me ardhë, qatje jena. E nuk do të me thonë, jo, ka përfitu pare, jo po përfiton pare, jo po merr pare, jo bre çfarë, veç ka jep unë pare, se vjet i përfitojna. Po pensionet, shi komenton këto që po thonë se mërgata po i merr pensionet, fëmijët, paret e fëmijëve, kështu. Aty jam kategorikisht mos me i marrë. Kategorikisht jam mos me i marrë pensionet. Se me i marrë pensionet, dy pensione edhe ka dhe atje. Po, ligji është, kur është ligji, kur je qytetar i Kosovës edhe atje edhe ka, i merr, nuk i lanë. Ama do të me pas, me udhëheq këtë punë. Marrëveshja do të me pas marrëveshje me marrë. Shteti me shtet. Inshallah bëhet mirë. Zonjë, faleminderit shumë. Shëndet.